Okej, kemi një tjetër moment interesant tani për diskutuar dhe ka të bëj pikërisht me rubrikën tonë të preferuar që është Spërputhen. Te spërputhja po ta lë ty stafetën sepse e di që ke shumë rregull tashmë, po. Është rubrika jote tashmë. Po, unë dhe Olsa e shohim aq me vëmendje. Okej, dhe me qira fjala Olsa deklaroi që nuk do bënte më. Do të jetë më autore. Po lese filma ka se bën. Diun. Olsa kudo që të jesh na ktha një përgjigje të lutem. Po. Më bëri shumë përshtypje te kjo Prime, se unë kam shumë qejf komentomen që ndodhin në Prime, sa aty është gjithë kulmi, gjithë ngjarjeve që ndodhin atje. Niku që mori dhuratën nga Hyseni, që tashmë njihet si ishi në atë ambient. Mori një dhuratë, një makinë, më bë shumë qefi, ishte gjë shumë pozitive për tu parë dhe gjithë emocionet e dhuratat. Nuk më pëlqeu shumë ajo që doli më mbrapa, që ishte një video ku ti ka vaj Alvisa. Të njëjtën makinë kishte patur Alvisa. Mund ta kishte edhe vetëm për atë videon. Kjo, po edhe sikur ta ketë pasur në përdorim, nuk ka ndonjë gjë të keqe, ka përdorur ajo në kohën që ka qenë lidhur me Hysenin, ajo është makina e tij dhe ka zgjedhur të dhurojë këtij djalit. Shumë mirë ka bërë, ju doni makinë. Ti ka qenë mirë një. Po këto duan makina me zero. Do tani nga fabrika të dhurojë ai. Pa ja është mundësia. Pa i tha zotrinj, e tha. More ndështjusem. E tha, është makinë imja, nuk tha që shkova e bleva në koncesionar dhe po ja dhuroj tani Nikut. Kështu që unë e vlerësoj shumë si gjest. Vlerësoni gestin e mirë, unë s'kam në gjithë keqe për të thënë për këtë se shtypa për hir të rubrikës, po nuk kam ndonjë gjë keqe për të thënë se nuk ka ç'a them. Mund të them vetëm një gjë që herën e kaluar këtu thash që më pëlqen shumë Alvisa si goc, pas atyre videove që pash e tërheq mbrapsht. O zot, tani e ke kërkesën e hapur për të bërë pjesë për Puthen se mund të ndihmojmë si media. Po, unë mund të futem aty dhe të bëj namin. Nuk po tallë more. Ashtu më. Okej, mund ta marr Olcën dhe ti them që të shkosh në një audicion tek për Puthen dhe mos më harro kur të shkosh 300 kusur k. Okej. Kur të bësh giveaway. Ti by the way, sa ka që ka filluar për Puthen ka 2 javë, 3 javë? I kishin kapur një 300 k ato që ishin në rriti. Da. 30 vjet media. Unë nuk s'kam ç'të ofroj. Jam një njeri thjesht familjar. Pro familje. Me buzë të pabëra. Jo më. Ada më duket si ai personi që kur shkon dikush te kirurgu plastik, merr foton e Adës dhe ja çon dhe thotë e shef të, mos më bëj si kjo. O zot, nuk di domethënë. E tmerrshme. Kto ishin disa nga momentet e spërputhjes, ka ndodhur dhe gjëra të tjera, të cilat mund të gjeni lirisht në YouTube, ku ka nga 3-4 milion klikime. E rëndësishme është që Kevin në momentin që do arrit 300 k pasi të jetë pjesë për Puthen, do më përfshi dhe mua në giveaway. Jo, sa të më shtohen followersat, nuk ka problem. Po kush bën më giveaway? Nuk ka problem. E kanë ngrënë tani filmin, nuk e hudhin më lekun kot.